Po të mendojnë pak, shteta si më përpara duhet të dilde nga shpia, të shkondet e sporteli, të pristet e në radhë, dhe gjithë kjo është kohë, është trafik, është ndështet e karburandi arëgjuar. Tani, në, vand, në vënd që të shkoj tek eksporteli, pranë një internet kafe në rastin më të keq, që a nuk ka as telefon, po themi inteligent, as uh, një kompjuter që mund të shkarkoj këtë dokumentin, në rastin më të keq, në një internet kafe, dhe mund të shkarkoj dokumentin dhe të vazhdoj një aplikim tjetër ndoshta në Ilbenia, sepse së shudi që një dokument të shkarkoj dhe të shpridzojt me një herë. Ajoj që desha të them, sepse duhet të kemi parës së shudi qka, për desha o mm -hmm. përmënd dhe, dhe në insert të dënat personale, um, desha të kaloj një mesaj për shtetasi që të ndërgjegjsojnë për të dënat të tyre personale. Mos të vazhdojnë më që lejojnë që kartë të tyre identitetit, kalon lartë e poshtë, fotokopjojët gjithandej dhe lejojnë sikur më thënë nuk ka problem për ata. Të dënat personale janë të dënat personale dhe duhet të ngellen të se cilë qëtetas për vetën e vetë. Uhum. Dhe uh, siguria e një sistemi matet nga halka e ti me e dobet. Dhe zakonisht faktori njërzor në qovë se shpërndajnë fjalkalime tona. Pa kriter, bëjemi halka me e dobet. Dhe dhe sugjeroja këdo qoftë dhe po asistohet që të marri një shërbim online, fjalkalimin të vendos vetë dhe të ketë vetë në shërbim po themi qofë dhe në gjepin e ti. Po, nuk ka është praktik. Për e treta, nuk e, nuk po, këra. dhe për moshat e treta, kur të hapi një logari, mund të vendosim shumë një kombinim, qofë, le themi një, një numër telefoni me disë lindje brënda, një kombinim që të kenë një felkalim të tyren, dhe nëse pas e kur të kërkojnë dikujt asistencë për një shërbim, ata në atë moment të vendosi felkalimi dhe a të bëjë shërbimin që të ndimoj ata. Kjo shumë e rëndësishme që mos kemi dhe abuzim me të dënat personale.